do zgjasë si gjatë, që do kemi mundësi të tjera. Sigurisht që pa diskutim, ftesa është e hapur për të ridiskutuar në lidhje me këtë çështje, po një tjetër çështje dhe pikë shumë e nxehtë është porti i Durrësit, ka patur sot protesta në Kroaci për të njëjtën kompani e cila mendoj se të ndërtonte po ashtu të njëjtin gjë si këtu te ne, si në portin e Durrësit, po protestat e qytetarëve anulluan projektin. Ndërkohë që në Shqipëri pati një nxitim, nuk e di si e pat ju, po të paktën kështu duk, që kishte një nxitim për miratimin e projektligjit për portin e Durrësit. Shiko, dallimi midis Shqipërisë dhe Kroacisë është fakti që Kroacia është një vend i Bashkimit Evropian. Shqipëria nuk është një vend i Bashkimit Evropian. Pra, duke qenë një vend i Bashkimit Evropian, atje funksionojnë rregulla të tjera. Edhe për funksionimin e shtetit atje, edhe për demokracinë në Kroaci, nuk kemi një lloj, nuk kemi një opozita. Pra, qeveria kroate nuk e bën dot atë që bën qeveria shqiptare. Kemi një lloj, po ama qytetarët mund të jenë njësoj që të protestojnë. Po them, qeveria kroate nuk e bën dot atë që bën qeveria shqiptare. Qeveria shqiptare sot i ka dhënë numrat, kalon në parlament në mënyrë të përshpejtuar, të përshpejtuar çfarë i shkrep në mendje. Dhe kjo ka ndodhur. Tani jemi para faktit. Unë kam ndjekur investimin që ka bërë i njëti të njëjtë personazhe që kanë bërë në Beograd. Në Beograd ata kanë marrë një pjesë në bregun e lumit Sava, kanë ndërtuar mos gaboj deri tani dhe i kanë përfunduar 4 nga kullat, nga duket atje janë 8 për të ngritur dhe ata e kanë zhvilluar atë zonën, sigurisht që atje metri katror është shumë i shtrenjtë. Atje në fillim është thënë që do shitet me 1200 euro metri katror, por ka shkuar 3000 euro. Jo se do jetë më pak në portën e Durrësit. Tek ne është 1500 është dyshemeja. Tavani nuk e di ku do shkojë. Po çfarë më bën përshtypje te rasti i Shqipërisë, sepse është një gjë thash që ne do ta shohim si vjo. Dhe unë e kam të freskë sepse isha në Dubai tani dhe kryeva një ide se çfarë ndodh në Dubai. Atëherë, neve na ashton që në Shqipëri do vi Emari. Emari është kompania që ka ndërtuar pjesën ndërmuese të Dubait. Në fakt në Shqipëri nuk ka ardhur Emari. Ka ardhur Alabari. Alabari është një nga aksionerët e Emarit dhe ka krijuar dy kompani të tjera, pra këtu nuk vjen Emari i famshëm që njihet në gjithë botën. Vjen Alabari me dy kompani të tjera. Nën kompani. Tani, to kompani që ka themeluar, si janë të Emarit, janë të njërit nga aksionerët e Emarit. Okay. Se tishin të Emarit, ishte tjetër gjë. Dhe, tani ne ke 20% ne dim që është Alabari. 60% që është regjistruar në kompani offshore, ne nuk e dim. Dhe unë dyshoj shumë që kjo është pjesa, në përmjet të cilës në Shqipëri do futen parat e shqiptarve që po investojnë në Emiratet e Bashkuara. Dhe unë, sa po jam kthyer nga Dubai, kam thënë që për diplomaci kam konstatuar që atje janë investuar të paktën 1 miliard dollar nga biznesmen shqiptar, nga krimi organizuar, nga narkotrafiku, por janë shumë të tepër saq. Dhe jam i sigurt që edhe kryeministri ka këtë dieni. E di shumë mirë se sa investime ka po bën shqiptarët në Dubai, sepse në Dubai nuk të kërkohet nga i ke gjetur ato para. Ti thjesht për shtatu rregullave që ka Dubai. Kështu që parë në këtë këndvështrim, jam shumë kurioz për të parë se si do të eci historia e Shqipërisë. Jemi ende shumë shpejt, por ndryshe nga Kroacia, ku qeveria kroate nuk e ka nën kontroll as legislativin dhe as skenën politike, siç e ka qeveria shqiptare dhe kryeministri i Shqipërisë, pra në qoftë se atje reagohet dhe mund të bllokohet dhe të bllokohet projekti, në Shqipëri e shoh shumë të vështirë bllokimin e këtij projekti. Së pari qeveria shqiptare duhet të detyrohet të bëjë transparencë, që ne ta dim kush është mbrapa, paratë kujt janë dhe pastaj të shkojmë te pjesa tjetër se çfarë duhet bëjmë me portin më të madh të vendit. I vetë